Beatrix Ramosaj godet sërish. Duket se këngëtarja nuk i ka mbyllur ende hesabet me Donald Veshajn dhe nuk i kursen ironit për të në rrjetet sociale. Së fundmi, ajo postoi në profilin e saj në Twitter një status ku shkruante për tradhtin, një rikujtesë miqësore. Kush tradhton një herë, tradhton gjithmonë. Shkruaj ajo krahas statusit për të cilin u pendua dhe e fshiu më një herë. Megjithatë, nuk i ka shpëtuar syrit të ndjekësve. Në Big Brother, lidhja e Beatrix me Donaldin u cilësua nga ndjekësi dhe fansa si trastie e aktorit ndaj Bora Zemanit. Me këtë status të fundit, mund të thuhet se Beatrix bie dakord me këtë etiketimin trastar ndaj aktorit. Në një intervist të fundit për Brive, e pyetur nëse është në regull me vetën për gjërat që ka bërë në Big Brother VIP, ajo tha, me vetën kam qenë okay në çdo hap që kam bërë. Kur e kthe kokën pas, jam shumë krenare për vetën. Për gjërat që kam treguar, edhe për triksën shumë krenare. E vetmja gjë që më ka ardhur keq dhe e kam vuajtur, është që e ka përjetuar familja, sepse i kam rënduar psikologjikisht, nuk ka qenë lehtë. Gjithashtu, Beatrix zbuloi edhe nëse është zhgënjur nga eksperjenca e saj në format. Nuk e shoh si zhgënjim, e shoh si mësim. Unë kam mësuar shumë gjëra. Është një eksperiencë që më ka bërë shumë mirë, më ka bërë të mësoj për njerëzit, për jetën, të vlerësoj veten më shumë se gjithçka, tha ajo. Pyetjes me spec, më mirë me ty e të mendoj për tjetrën, apo të jetë me tjetrën e të mendoj për ty, këngëtari u përgjigj duke thënë, të jetë me mua e të mendoj për tjetrën s'bën, të jetë me tjetrën të bëj çfarë të doj. Teksa Donaldi është rikthyer me Bora Zemanin, Beatrix ka zbuluar se është beqare dhe fokusuar tek vetja e saj. Do filloj të ruhem, s'do i komentoj më as mamit se mos na lidhni bashk. Jam single dhe fokusuar tek vetja ime, shkroi Beatrix në Twitter pak kohë më parë. Gjatë daljes së saj të vetme në netët e klipit shqiptar, Beatrix nuk i ka shpëtuar pyetjeve rreth Donaldit. A, shumë mirë, më vjen mirë, gëzohem, përgjigj Trixa, e cila dukej paksa në siklet, kur u pyet për bashkimin e bujshëm. Kjo deklaratë e këngëtares pasoi atë të para disa javëve, kur ajo uroi atyre lumturi. Nëse ata e kanë gjetur lumturinë, edhe unë ua uroj, u shpreh ajo kur u pyet për herë të parë për ribashkimin e çiftit Bora Donald.